Drafti i ri për përcaktimin e kufive detar i cili po shqyrtohet në kuvendin e Shqipërisë është antikushtetues. Këtë konkluzion nxjerr kolonel Myslym Pasha, i cili denoncoi dhe variantin e parë të qeverisë në marrëveshjen për kufi detar me shtetin grek, variant i cili u hodh poshtë nga gjykata kushtetuese. Sekretari i përgjithshëm i Alianzës Kujqezi shton se është skandalos fakti i mungesës së vijave bazore. Deti territorial është deti që quhet i mëvetësisë ose i integritetit territorial. Është një lloj si kufiri toksor. Prej vijave bazore duhet të matet ky det territorial. Vijat bazore të përcaktuara në ligjin që e kaloi Komisioni i Sigurisë Kombëtare janë një skandal i vërtet, sepse të gjitha vijat bazore nuk janë me koordinata, nuk janë në pika gjeohapsinore të kepeve që mbyllin ujrat e brendshme të Shqipërisë. Ai shkon dhe më tej kur deklaron se me një variant të tillë cënohet hapësira territoriale detare e Shqipërisë. Do të thotë që edhe hapësira detare e detit territorial do të gabuar. Pra do të thotë që ne kemi cënuar në vetësinë territoriale të Shqipërisë. Dy komisione, ai ligjeve dhe ai sigurisë, kanë kaluar me konsensusin e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike draftin e propozuar nga deputeti Ilir Gjoni për përcaktimin e kufive. Nisma ligjore përmban amendamente për ndryshimin e ligjit për kufit e artuar dhe miratuar nga mazhoranca e djathtë në vitin 2008. Propozimet e socialistëve kanë në thel përcaktimin e kufive në bazë të marrëveshjeve ndërkombëtare dhe jo në bazë të bisedimeve bilaterale me çdo shtet kufitar, duke lënë kështu në fuqi ligjin e vitit 2001 për kufind. Por deri më tani nuk ka asnjë reagim në lidhje me pretendimet e ngritura nga kolonel Pashaj.